Policia ka dhënë ditën e sotme detajet të reja të operacionit që ditën e djeshme solli sekuestrimin në dogan të Durrësit të 545 telefonave celular dhe të një shumë të konsiderueshme parash. Konkretisht për postë telefonave të vit prodhimeve të fundit janë sekuestruar edhe 30.000 pound. Po ashtu në autobuzin me shofer 21 vjeçarin Ilir Ferunaj tashmë të arrestuar. Gjatë kontrollit të bërë në vijën e dytë u gjetën edhe dy kondicioner, goma kamioni si dhe pako me veshje të ndryshme. Policia kufitare parendalon dhe godet një tjetër rast të tentativës për kontraband dhe mos deklarim të të hollave në kufi. Sekuestrohen vlera monetare, aparat celular, kondicioner si dhe veshje të ndryshme. Shërbimet e policisë kufitare në zbatim të masave për parendalimin si dhe goditjen e palishmërisë kanë intensifikuar kontrole si në dalje ashtu edhe në hyrje në portën e Durrësit. Si rezultati kontroleve të shtuara dhe bazuar në analizën e riskut të përgane shërbimeve të policisë kufitare, është kaluar në vijën e dytë për kontroll më të imtësishëm autobusi me drejtuesin shtetas IFA. Gjatë kontrollit të kryer në vijën e dytë nga specialistët për hetimin e krimeve në pikën e kalimit kufitar në portën e Durrësit, në autobus janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provave materiale 30.000 pound, 78.730 euro, 545 aparat celular të markave të ndryshme, dy kondicioner, goma kamioni dhe automjeti si dhe pako me veshje të ndryshme. Në vijim të veprimeve hetimore nga specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, në drejtorinë vendore të policisë Durrës, është arrestuar në flagrant drejtuesi mjetit shtetas IFA 41 vjeç banues në Vlorë. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprimet e mëtejshme për veprat penale mos deklarim në kufi të hollave dhe sendeve me vlerë, si dhe kontrabanda me mallra të tjerë dhe pastrimi produkteve të vlerës penale ose veprimtari kriminale.